Përshëndetje nxënës të dashur, uroj të jeni mirë. Po takoheni sërish me mua mësuesën Mrika Kllokoqi për të zhvilluar kështu njësinë e re në lëndën e gjuhës. Do punoj me librat e gjuhës, hap librin faqe 39. Do bëjmë përsëritjen e tekstit Plaku i mençur. Në fund ne do bëjmë analizën e këtij teksti. Shohim fotografitë. Çfarë sheni në foton e parë? Po besoj që tashmë ju e dini. Ju e sheni një plak. Po në foton e dytë? Hajde, kush ma thot? Pra është një peshk. Do shojmë përsëri disa fotografi. Po tani, çfarë sheni? Pra ju e sheni një lepur. Do shojmë fotografinë e fundit. Disa biskota. Dhe çfarë ju shkon në mend? Pra, ne sot do bëjmë përsëritjen e tekstit Plaku i mençur. Do shkojmë të kuptojmë. Dhe do shojmë se çfarë thot pyetja e parë. Çfarë gjeti plaku në pyll? Hajde ta dëgjojmë nga ju. Pra plaku në pyll gjeti një qyp me florinja. Do e shohim edhe pyetjen tjetër. Çfarë i tha plakës? Hajde, kush e thot? Plakës i tregoi që kishte gjetur florinjat. Por, kuptohet, ajo ishte lafazone dhe nuk e mbante dot besën. Dhe i tha që të mos i tregoi askujt. Po çfarë u çudit plaka në pyll? Ju i patë edhe disa fotografi? Po besoj që për ato, ajo u çudit sepse ishin të pazakonta. Pra, plaka u çudit sepse në pyll pa biskota në pem, një peshk të varur në lis dhe një lepur në rjet. Pra, gjëra të pazakonta. Çfarë bëri plaka kur u zemrua? Pasi që plaku i kërkoj që të mos i hargjon të parat, ajo u zemrua shumë. Po çfarë bëri? Po pra, plaka kur u zemrua shkoj të zotria për t'i treguar që plaku kishte gjetur florinjat. Si veproj plaku kur zotria i kërkoj florinjat? E po plaku të regua shumë i menqër. A i, pra, i të regoj zotris që plaka ishte e qmendur. Dhe a i besoj, sepse plaka i të regante për biskotat, peshkon dhe për lepurin, ndërsa zotria iku me zëmërim. Pra, plaku është treguar shumë i menqër që ta mbaj të fshet këtë sekret. Si përfundoi ngjarja? Hajde ta dëgjoj. Pra në fund, plaku jetoi i lumtur me plakën. Dhe në fund pra ata e gjetën qetësinë dhe jetuan të lumtur. Do shkojmë të analizojmë. Cilat janë personazhet e këtij tekste? Pra personazhet e këtij teksti janë Plaku, Plaka dhe Zotria. Përse Plaku nuk donte t'i tregonte Plakës për florinjët? Pra si që thamë edhe më lartë, ai nuk dëshironte që t'i tregonte Plakës për arsye se ajo nuk e mbante fjalën. Pra Plaku nuk donte t'i tregonte Plakës për florinjët, sepse Plaka ishte lafazone dhe Zotria do t'a dëgjonte. Çfarë mendimi keni ju për plakun? Si është ai? Hajde ta dëgjoj. Kuptohet, këto përgjigje i ka bërë edhe një nxënëse imja dhe ka dhënë mendimin e saj. Mendimi për plakun pra është se ai ishte i mençur. Po pra, plaku ishte shumë i mençur. Po plaka si është? Ndërsa mendimin për plakën e ka dhënë që nuk është e mençur, por është lafazane.
Pra nuk është njëri i besës, fletë shumë dhe nuk e mbanë besën. Por qëfar mësojmë nga ky tekst? Atëherë ne mund të themi që nga ky tekst kemi mësuar që në disa situatat të ndryshme të jetës, ne të përdorim të tregohemi të menqur dhe të përdorim menqurin ton që të ruajmë sekretet tona familjare. Do të thellohemi më shumë në tekst? A tregohet ngjarje në këtë tekst? Po pra, në këtë tekst tregohet ngjarje. A renditë ngjarjet sipas rradhës? Po besoj që po, pasi që teksti ka kuptim dhe ka një hyrje, një përmbajtje dhe një përfundim. Pra në këtë tekst ngjarjet renditen sipas rradhës. Do thellohemi? A janë të vërteta apo të trilluara fantastike ngjarjet e tekstit? Pra shohim edhe këtu përgjigjen e nxënësës. Ngjarjet nuk janë të vërteta, apo janë fantastike. Çfarë është ky tekst? A është një tregim, një vjersh, një përall? Pra ky tekst është një përall. Nxënës të dashur, faleminderit për vëmendjen tuaj. Shihemi në orën tjetër.